Tregu industrial i rrobave të reja dhe të përdorura së shpeti do të jenë i godin tjetër dhe jo në atë ekzistuese. Një gjë e tillë është bërë me dije nga Shpëtim Çollaku, administratori i tregut industrial, i cili pohoi se për shkak se godina ekzistuese i kalon një subjekt tjetër, tregtarët do të vendosen në ish fabrikën e karrikeve. Tash këto në treg janë 102 tregtar. Edhe punojnë sipas situatës që krijua me sëmundjet e me tjere. Dhe ne mundohemi që t'i krijojmë kushte dhe këto kushte duan investime, ata kanë shumë të drejtë që ankojnë. Se ju lagen nga shirat, nga këto ju lagen malin që kanë poshtë, do të bëjmë një investim në katin e dytë të ish fabrikës të karrikeve që ndodhet këtu për Shqipër, ngjitur me këtë, dhe të gjithë tregtarët do t'i futim atje me kushte më të mirë. Me investimin që ju do të nisni, sa do të kushtojë? Po, një 6 milion të vjetra, si pas e sapeve që kemi bërë ne. Ato punët për mos futjen e shiut vërëndë, dhe do të bëjmë regullimin e dritareve komplet, e me banjo të kënë brëndë, e me të gjitha të kënë të gjitha brëndë dhe të kënë me kushte më të mirë. Në tregun ekzistuese ushtrojnë aktivitetin e tyre 102 tregtarë të rrobave të reja dhe të përdorura, ku gjatë kësaj periudhe kanë punuar në kushte jo shumë të favorshme. Administratori Shpëtim Çollaku pranon se tregu tjetër do të jetë në kushte shumë më komode.